Thëtë Allahu Azzawajllu, ata të cilët ja kthejnë shpinë në namazit, ata të cilët bëhen neglijent ndaj përmendjes time, jetën tha e kanë me brenga, e kuptun se aparaqit depresioni me të modhe tash kohën bashkohën, ku e ka zëna filën depresioni, kurse babalar tonë s'ka kanë ditë qka stres, as kanë ditë qka depresion, as kanë ditë në kejtë këtë smunje bashkohore, shpirtërore që janë shfaqë, as emnët e tyre nuk i kanë ditë, e dini përse, nga se depresioni dhe stresin ato e kanë qliru me namaz. Nga se Allahu Azza wa Jall ka qenë më i madhërishmi në zemrat e tyre. Allahu Azza wa Jall ka qenë vërtet më i madhi në shpirtat e tyre.